Në qendër Tiranës, Hotel Interkontinentali. Kulla tjetër Hotel Melia, kulla tjetër Marioti që sa u hap. Kto sjellin biznes për Tiranën. Jan emra ndërkombëtar. Domethënë ne duhet të jemi vetëm njerëz, shqyrë nuk kemi shumica, po kjo pakica e vogël që thotë e duam Shqipërinë si gjithë Europa. Dhe sa të vjen një markë ndërkombëtare ti sulesh për të nxjerrë syt. Se është ajo tradita tipike e Ballkanit që i bëjmë llogarinë tjetrit. Kush deshte të ndërtonte kull, të vi. Dhe unë i pyes gjithë ta kritikët, "Ore ju vet keni, jo unë s'kam mundsi." Se ai Ram Geci, Çeti, Zamiri, tjetri, dhe unë ja them se s'kam asnjë siklet dhe nuk kompleksohem se unë nuk ju çoj gjop, unë ju çoj faturën e taksave. Këta të non gratës bëjnë sikur i kundërshtojnë kulla dhe këtej marrin financimet nga ndërtuesit. Unë e kam me letër me taks. Ua përmend emrat sepse këta njerëz, pavarësisht se ne mendojmë që kanë gjërat rrat, rrin pa gjumë se kanë marrë shumë kredi nëpër banka, po do rrin ata pa gjumë. Taksën bashkë e kanë paguar që unë mund të bëj shkollat edhe ato urën në Zallbastar, por Tiranës këto brende i kanë sjell erën perëndimore mëse çka kemi ne erë perëndimore. Do jetë tip downtown me kulla apo do ketë një strategji edhe nëpër lagje? Ka një strategji. E para punës Tiranë duhet të ketë një downtown. Po. Se ne nuk mund të themi jemi downtown i qerpiçit, jemi downtown i elegancës. Po. Dhe fakti që sot në Tiranë punon dhe Vini Maz, dhe Stefano Boeri dhe Bjarke Ingels i bën der Tiranës. Por na rezulton që Tërmeti na hapi disa mundësi. Ishte fatkeqësi, po ishte edhe mundësi. Hapja e kantierit në kombinat do ta kthejë të gjitha zonën tamam me Tiranën policentrike. Ne nuk kemi ke niveli i shtëpive, shtëpit janë duke u bërë, jemi në niveli ku duhet edhe kisha dhe xhamia realisht për të pasur një mahall që i ka dhe bankat dhe farmacitë dhe pasticeritë dhe minimarketet, gjithë shërbimet. E njëjta gjë po ndodh ke 5 maj, e njëjta gjë po ndodh tu në Kino Studio, nëse del tek dera e Ministrisë së Kulturës edhe kush Marubi. Po ndodh një transformim i jashtëzakonshëm sepse ne tek IKV-ja do takohemi me UNAZ-ën. Kur të vi UNAZ-a, këshilla ime gjeni i prong këtu po ke lek më njan për të investuar. Është moment i mirë. Për të investuar sepse me kalimin e UNAZ-s dhe me ndërhyrjen që po bën bashkia me Ministrinë e Kulturës gjithë zonën e Klanit, këtu do shkoj prona fiu, kështu që patën këtë këshill ta jap pro bono. Faleminderit mua dhe të gjithëve ne që punojmë këtu po patëm mendje të blejm këtu. Tani unë dua ta shtensionoj fare dhe do të bëj pyetjen më të kërkuar sot. Kam hapur në Instagramin tim një pyetje, më bëni një pyetje me Erjon Velin, është pyetja më e kërkuar gjatë gjithë ditës të tërë që ishim dhe që ju thosha që jam sot kam Velin më jepni një pyetje, më bëni një të pyetje. Dhe pyetja fillon, është merak i madh. Këngën njërë në sfond dhe do më javësh pak përgjigje për këngën e fushatës. Ju lutem këngën. Ngrije zëri. Po e ngrije e qik të fillojt kërcej? Po fillon, zë në studio, zë në studio. Unë besoj që këto janë ritme gëzimi në një shoqëri që ka nevojë të gëzojë. Kaluam, unë vërtet e bëra çik me humor bisedën sot, por kaluam vite të vështira. Të më kishte thënë njëri në 2019 që jo vetëm që betejmë pa kundërshtar, po s'do kesh asnjë problem. Të kisha menduar, s'kisha menduar kur do ndodhte Tërmeti, pandemia, kjo histori e luftës, kemi nevojë të gëzojmë. Kështu që janë ritme gëzimi, ritme disco, ritme. Kjo është për fushatën e Tiranës apo është për gjithë? Jo, për gjithë, për gjithë Shqipërinë. Po do dëgjojmë çik më shumë Tiranë, se edhe aksenti dhe teksti çka ka bën. Ka pasur disa bashkëpunëtorë me tekstin, jam i sigurt që të gjithë ata që kanë dhënë një dorë do evidentohen, por ajo që mësova kur isha tek Grimi poshtë ishte që një nga reperët, që unë e njihja doza, por nuk e lidhja dot me Klanin, ai ka qenë punonte këtu mikrofonist tek Klani. Kështu që mbajni mirë mikrofonistat se mund të bëhen super reper. Doza Boni mbaj mend ka qenë kurse kemi edhe dy këngëtar, Petrit Vulkani edhe mos janë ngatroj emrin dhe Klementi dhe Amilia. Kështu që kanë qenë një mix mes rapit dhe hip-hopit, Doza dhe Boni. Dhe Petriti me Amalia kanë kundërshtarët apo dhe Tallava e muzikës është në fundit ritëm. More se është kjo historia. Tashi këta që thon ne jemi kundër kullave, se ne duam qerpiçi, ne duam siç jemi ne autentik. Dhe pastaj thon, ç'është kjo Tallava se ne jemi rritur me muzikë klasike. Tashi da e kupton, pra këta janë kundër çdo gjëje. Domethën ç'a do të themi ne, këta janë kundra. Po ta kishim bërë klasike. Kjo është tamam si ajo letra që i shkruan te gazetarët. Tani ta mbyllim me. Jo, nuk do ta mbyllim, do vazhdojmë. A kemi akoma, dakor. Kemi akoma. Një intermezzo. Do bëjmë një 30 sekonda shkëputje publicitare, do vazhdojmë. Shkruan ai gazetari Fajkonicës, kujtohet që punonte në Misir dhe i thotë,
Faik Bey, thot, dua të bëj një gazetë, thot, për gjithë shqiptarët këtu. Si ta bëj? Dhe i tha, keqen tha, po e bërë, tha, me letër trashta, do thonë e ka bërë me letër bakalli, më vria. Po e bërë me letër holla dhe ka bërë me letër cigare. Po e bërë me shkronja të mëdhaja, tha, pse qa jemi në qora. Po ta bëj me shkronja të vogla, tha, pse qa do lexojmë me mikroskop. E kuptoj. Që ti, tha, të keqen Faiku, tha, bëj gazetën si duash ti, tha, se çdo gjë që lëviz edhe që bën një ndryshim, dokumentohet nga ata që s'din bëjnë asgjë. Tani, tek